E hyp në avion, e zbret në Greqi. Qa thu ti? Me që makinë me avion, qia motrë. O Gjio, pa do dalin e herë aviona që majnë makina? Si që majnë makina? Që merr makinën mrena, që ka dhe makina dhe pasagjer. Makina pasagjer nuk e di, por për makina ka, o vllaj. Po se di më rëfshe që ka për makina, ose s'kam pa në herë për makina. E Europë ta je budall. Që s'jam budall unë, po s'kam pa në herë, unë nuk kam lexuar kështu, s'kam hyrë me kërku se ndoshta edhe ka. Po si mërë s'ka ordi, a jem vetëm mërë që thua. Avion që ma makina mrena? Po jo, vlla, makina qepse po jo makina kështu për të ecere. Jo, po kamiona, thot njoni këtu. Qa thu, më, po? Po çuna 7 lule, o çuna, ajo ka aktivizoni çikë, po marri lesh, ka makina avioni, as ka makina avioni. As ka avioni makinë, ecere. Unë kam avion privat për shembull dhe zio që e ma tre makinat e mia Rolls Royce, Rolls Royce, Ferrari dhe Lamborghini. Iman, ha? Po, kam avionin privat timi, vlla, kam bler 2 milione e 800 mijë euro. Avion privat, është i madh fare. Është si qytet, më. Ka lokal, restorant, gjitha, është avion deputetash. Avion charter, charter privat. Ta do në shtëpi madh se Behgjet Pacollit. O shejt, pa zotën më kalë zëdret. Po ti kishe pa raketat që shtu tu ardha, a kishe në në live t'ja u tregu njerëz të raketat? O, kisha ne, pse? Kisha vdek me live hap pak në pjesë thonë, kisha po dëshmor. Kisha ne, që të bëja? Po jo, ba edhe s'rri dot se ta bllokojnë live-in në zi. Ta bllokojnë. Ta bllokojnë live-in pastaj për hap panik e gjona, e kupton? Ate, e, ja kisha bo kështu, o zi, kisha net live. Raket në në motër! Ba! O, kisha plas. O zi, tërë dita me i pa dhe raketat live për rëshje. Raketa, raketa, TikTok, tërë dhe live. O çuna herë tresh, o çuna, fute më në njoni. O Sandri, e Sandri, Sandri, tu ka në maravella marigoja. E, mërgjia, mërgjia, i mot më rëshje e legjend. E, ti nuk harrohesh sa të kesh jetën, derisa të vdesësh edhe kur të vdesësh ti, nuk do të harrojnë njerëzit, ti do jesh Pablo Escobar i dyti, që do përmendesh, a kupton? E ke vure që e përmenin Pablo? Me Pablo Escobar? Jo, e përmenin them Pablo, në kupton se ka qenë legjend, edhe ti legjend do ngelesh. Po shoku, tash o ta ndash ta pranojnë, ndash ta pranojnë, ndash mos ta pranojnë. Ti ke bë lojrat më të mëdha shoku këtu në TikTok. Nuk i ka bë njeri. Lojrat më të mëdha ke bë ti këtu. Edhe kur bone atë intervistën me atë gazetaren, atë e lujtë me mend që i the 200.000 euro për 3 minuta, ajo i iko truni fare. Ndoshta kalon e duhet se është futur në TikTok. Për 5 minuta. Për 5 minuta 200.000 euro, që ja, e, o zio. 211. Ta? 211. Filloi servilizmi thot njëri, po un kam hallë mishë, unë të mori 5 që të paguaj avokatin këta. Ti ikë shoku, unë të mori 5 që të paguaj avokatin, kam hallet e mia, këta fillon servilizmi thot. Jam Alex, jam mos e tu kujtu se je tu fol me ndaj tjetër. U harrova. Jo, ty jo, ti thash njëri tu në komente burr, jo ty më ti. Ah. Po më çfarë i them unë këtyre që ti përse jo burr? Filloi të servilizmi, unë s'kam qenë herë servil, pse kam qenë herë servil unë në zio? Kur? Pa si herë më rëf shtëpie. Unë i kërkoj për hallë shoku, unë se nuk do të thotë servilizëm. Po realitetin duhet me pranu o shoku, njeriu duhet ta pranoj realitetin. Ky është, ka qenë dhe ka për qenë. Më i forti në TikTok, o valla. Ma gjeni njonin ju në Shqipëri që është më i forti në TikTok, pra. Me që unë po servilosëm të Aleksi, po i bëj qefin. Ma gjeni njonin që është në Shqipëri, që ka bo lojra të forta, ka pas 500.000 veta live, 200.000 veta live. Ma gjeni njonin që ka pas 200.000 veta live. Ha? 400. 400.000 veta live, edhe... Po qa thua, burr? 400.000 veta live, super audiencë, për audiencë, për audiencë, o shoku, dhe e njeh gjithë Shqipëria. Edhe që Shqipëria e njeh gjithë bota, o shoku, edhe ato të kujt e njohin. Edhe ne ka bo buj. Alex e kalon vetë, o shoku, se Alex e mori këthy me rëf shtëpie. E kalon vetë. Je, o Dio, ama me sa lezet ka pas atëherë që harmonie ishte atëherë në karantinë, në Instagram atëherë, ama me giveaway të gjonat, s'vin më ato kohë. Rob s'vin më ato kohë. Me rob shpije s'vin më, ka qenë kohë e bukur, gjithë shkoshim mirë, tu qesh me njëri tjetrin, gjithë harmoni, e u shpërndam, u bëm, u përçam, u bëm. Ari lesht. Atë ishte mirë burr gallata Është audiencë e përkohshme, jo e përhershme. Ua kë për zotin, ke drejt o vllai po. Ta thot vllai jot. Besoj që kam një 600 akaunte, ashtu s'është emri jam. Është emri Rizvane janë 2000 veta në live. Edhe si jam të fol as të bëlojnë atë forta. Ta tregoj Aleksi ty shit muj. Ky muj do jetë vendimtar. Po amon hajde. Hajde vetë shif. Hajde edhe vetë shif. A do bëjmë një lojë të fortë bashkë ne, kur të fillosh? Da po do lush vetëm me të huj, o Zio. Jo, të luj fort me të hujt, më fort o shej. Ma mirë, ma mirë, se të hujt janë edhe të fuqishëm, o Zio, se kanë gjujnë fort aty ne, ju gjujnë fort, a kupton? A ka më Do i sa ka do, do ja u pus gjyt me të mbyll, o shej. Me rob Me dy akaunte, TPL dhe Vila, dy akaunte do jenë, që do të vadridh. I sa ka tonë me rob shpije. E që e ka, e ka, për po. E, o çuna, 7 lule, 7 lule, 7 lule, jeni 1300 veta, mor vlla, 7 lule, 7 lule, 7 lule, 7 lule, e, ce, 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 hajde ta bëjmë një lojë. O shoku se të shika hall Robi. Goldi ka hyp shumë që unë, po si dihet deri tani se edhe 2 orë hapet Goldi, edhe ta shohim si çfarë do ndodhë. Po kush është për baj, unë besoj që keni për të bo bingo. Kush është për baj. Po mos e lejoni mas 3 minutave në orën 19:03 ju lejon mi blloku, unë t'jem si ju, i bllokoj. Marr fitoret, marr për 3 minuta. Goldi ka bo një ngritje shumë të fortë. Shumë të fortë. O Zio, kjo punë që merresh ti është puna Bitcoinit, a? Që investo ti për shembull 500 euro, Po sheik, dëgjo, dëgjo vllai. Se më bën edhe atë ditë tu fol kneni edhe unë kam 3 muaj që merrem me ata. Tani ne kena një djalë shumë përgatit. Po. Njerëzit mos me bo tafma dhe ma e bo si punë, fitojnë o sheik e ke 100%. Me fut 500 dollar, gjode, edhe me nxjerrë i mishën muj, po me thonë stop. Se pastaj kur të futën aty, thojnë ha se fitoj, ha se fitoj edhe vazhdojnë e lujnën e vet, edhe shkatrohen. Po kush ka durim dhe disiplinë, është 100% fitues. Po nuk nalen njerëz të shejk, janë budallej. Si rriten lekët aty o Zio, për shembull unë fus 500 euro. Rritën lek sa herë se ta lush sinjalin e burrit huj, që të qa sinjal burri huj, nëse ti e pjellë sa me pranon vesh me lujt me burrit huj, që ku të mësoj ai, se ajo është dituri. Ajo nuk është se është bixhoz, a kupton o vlla? Po, Duhet po. dituri, duhet durim o shej. Unë s'ja kam iden fare atë Zio këtyne, unë jam ignorant nga kjo pjesë, më rëmë shtëpie. Ti që jena rreth shtëpie, Ja, po s'ja kam iden fare. As nuk e mësoj dot unë këtë, se si më duket e punë. Se është sport për mulla. Ata që janë mësu për shembull është sport për ata që e kanë qef, e kupton, ose ata që duan të investojnë. Por Koko, how are you my brother? Thank you for everything, bro. Koko, Po çuna, boni follow, o, ju që jeni të Aleksi. Boni follow se kam adresë të re, ju që jeni këtu boni follow Zion këtu te kjo adresa. Boni follow sheikun, e, se një sheikën. E, boni follow gjithë o çuna se kam adresë të re, ta çojmë 30.000. Koko, but I sleeping yesterday, my brother. I Ajo sleeping. unë sa zemër, bon gjithë, më rëfshi, rujt Allahu mot gjithëve. A jeni njerëz të mirë, them unë jeni njerëz të mirë ju, pra jo du ju. Po Zio, Po çuna dhe goca, sa i përket Goldit, ku do që të regjistroni, runi brokrave se ka fake, kontrollonja para se të bëni një lëvizje, ngjoni Aleksi. Mos mirrni këshilla nga Aleksi, nga Sheiku, nga çdo kush edhe familjar tuaj, se edhe ato mund ta hanë edhe mund të regjistrohen edhe ju japin lek në fillim. Yes, this is the new account, brother. Edhe keni për ta hongër, shif një historinë, shif një ka licencë, kontrollon një fiks sikur duhet mrapa në bëni veprimet. Për Zotën, do ani gola sikur keni hongër 17 vjet. Po zio, qenë këta me njëtin lokal, edhe unë me tulla dhe ti me tulla. Se këta, se besojnë që jena të njëtin lokal ne. Po je atje poshti, a Jena atje gjallë mër poshtë, qenke. cepi. U, a gjallë mër qenke. U. O gjallë jam het shisha, rëp më pjell. Gjallë jam het shisha, më otrën. Po zio, qa makina shke tani në Shqipëri, qa makina shke? Kam marrë i puro sangue tash o shejk. Qa është purosangue? I Ferrari edhe si kam hyp hala më ta. O Daniel, edhe më duhet marrësh tash në Shqipëri. O koko, A ta gëzosh, o zio, a do vish nega unë? Arena. Takosh. Unë jam rreth shtëpie. Jo, veç Shqipëri do vi. Nuk vim në Itali se kam halla hala, mi kanë shtu të halla. Purosangue, purosangue. O s'ja kam ide në burr, unë Pasi gjo, bën një 600.000 euro makinë, shej. se di. Ta gëzosh, o zio, ta gëzosh. Shumë faleminderit, edhe mos më thanë ti e gëzoj rob të shtëpisë 100%, edhe shto si shkruajin tu sha, e gëzoj qi rob se i kam O, gëzuar ta tani. gëzosh, o vlla, u ta the pa të keq, më Jo rob. faleminderit o vlla, po rob të shtëpisë do t'i gëzoj se s'ka nga me hik. O vlla im, Se i kam inshallah ble për me, mi gëzu. me ja 3 4 8 8 inshallah me rob shtëpie, me ja dy Rolls Royce sa Mansori, mund bëhet qefi sa më lart. Çka kupton ti se? Rob shtëpie, bëhet qefi për kokë plagës. Unë ti e di unë s'kam pa, unë s'kam Po vetë. shej i kam pas qysh i vogël. O vllai. Rob të shtëpisë qysh i vogël i kam pas edhe do t'i moj derisa të ndale shpirti. Me rob shtëpie ke pas për kokë plagës. Po rob të motrat po. I ke pas vdek familja, i ke pas. Këto që më shajnë mund se vinë tu shaj shtu, në kretve va kam hyp motrat në për makina se s'ka kuptim me të sha kush pa i ban gjan. Ka punu për këtë ditë zio, me rob shtëpie. Pa rob të shtëpisë kam rreziku jetën, jo si këto, si dalin të thanë lyps lulesh, o lyps lulesh. Kam njoftet mund që jam lyps lulesh unë, apo investova më kokë teme i shiva motrën. Edhe të shiva motrën e tyje, që sha, të qifsha rob më pill. Po zio, pa di si është problemi këtyne, po të shash njonin, shajnë gjithë, sa kupton, se janë kalamoje Po burr. rob va shifsha krejtve që ato si shajnë. Pa, pa, amin. Te i pari, te i funit. E në atyneve se s'va kam shisha, Allah va shi shumë shpet. Po çuna, boni gjithë follow çuna se po zio mos shi shumë do dobësohesh o burr. Në anë e motër ta një jetën i doft jam konë, si që atë punë baj. Të zio, ora, shi. Amin o shok na bëni halal ju që jeni njerëz të mirë, po duhet më qi rob do njerëzve si shajnë kot pa ju bo gja. Po, Alex, kujdes Trumpin, jo mërë se Trumpi jam e ne, e ke gabim o vllai. Kthej zyzet mrapsh. Kryetari i luleve, po motra jote si do më vije mu, pa i qu lule unë, pa kon pak romantik. Si, E, o zio, po dori ku o zot, ku o dori? Dori ka ardhur sot në Shqipëri. Në Shqipëri. Fala po. Fala fola, paç. fola e ti që ishte këtej në Itali, shkrujta. Kam në Itali tha. Situata është mirë tani o çuna presim se çka do bëhet, se kishte nxjerr tanket ai, ta shohim se çka bëhet. Rrop, te kam për roman. Për momentin është qetë, nga ora 10 e mirë si tek tunit s'ka plas më asnjë gjë. Po nuk është dëmtu që ashtu sikur shifni, po i gjana janë bo shumë në ajër, rrop shifsha ajrin krejt flak. Po Vallaj. tash si kanë reagu, si kanë reagu këto zio me domet që janë bo aty për shembull. O vlla, dëgjoj këtu, këto kanë qitë edhe kështu, për shembull për gjithë turistat që janë prish aviona, hotele, krejt i kanë pagume. Kanë qitë çdo lloj pagese, kush ka pas me ik, do me thonë që janë prish qetësia, e kanë qitë rob të shtëpisë. I kanë paguajt. Po rob, krejt njerëzit. I kanë paguajt ai sa lek ka ai princi atje më rëfshi. Edhe, po, nuk e kam prit që ashtu, e kam prit ndryshe rob shtëpie, kur vazhdoj qysh ndrek, jam i pari që kam kap bombat e i kam hedh në storje, më pa të shkryt njoni i këtuhit, më tha, hiqi tha se s'është mirë, se akoma s'ka pas hedh kërkush në për rrjetet sociale, për zotin i pari, kam qanë të ngju Trumpin o shejk, kur i tha, nxori atë lajmin si tha, ngjoni këtu, tha që ato nuk i kanë bombat nukleare, dhe tha po va përsëriti, ato nuk i kanë bombat nukleare, si rren, po i ka qifsha rop më mbrim pjellë dhe motra qirë. Nukleare, çfarë do të thotë zio? Ajo që plas fort fare, ajo Ajo më s'ka shinanën në pjellë, më ro punë, o vlla. Që shka Edhe, po bre, edhe, të ngjua atë kam qanë, kur ja ka fut, bau.